impact in other people's life. Presidenti Amerikan Donald Trump nuk e përjashton mundësinë e një mbylljeje tjetër të qeverisë. Juan Guaido pritet të njoftojë se kur do të fillojë shpërndarja e ndihmave humanitare në Venezuelë. Papa Francesco po bën vizitën e parë ndonjëherë nga një pap në Gadishullin Arabik. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Kejda Kostreci. Në Tiranë, presidenti Ilir Meta i kërkoi qeverisë të nisë një projekt të ri për unazën e madhe me transparencë të plotë dhe në konsultime me banorët që preken prej saj. Do të kemi një intervistë me Vasfie Krasniqi Gutman, e mbijetuar e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë, dhe Feride Rushitin, drejtoreshe e Qendrës për Rihabilitimin e Viktimave të Torturës. Si dhe do t'i hedhim një vështrim temave që pritet të trajtojë presidenti Amerikan Donald Trump në fjalimin për gjendjen e vendit të martën. Presidenti Donald Trump po refuzon të përjashtojë mundësinë e një mbylljeje të pjesshme të qeverisë amerikane për të arritur miratimin në Kongres të fondeve për ndërtimin e një muri përgjatë kufirit jugor me Meksikën. Por ai gjithashtu sinjalizoi qartësisht se ka në plan të deklarojë një emergjencë kombëtare për të ndërtuar barierën pa miratimin e ligjvënësve. Nuk përjashtoi asnjë mundësi, tha presidenti Trump për emisionin e kanalit CBS Face the Nation sot, një javë pasi përfundoi një mbyllje rekord prej 35 ditësh e operacioneve të qeverisë. Nuk më pëlqen të përjashtoj mundësitë, ajo mbetet alternativë, tha presidenti. Udhëheqësi amerikan tha se ky është me të vërtetë një pushtim i vendit tonë nga trafikantët e qenieve njerëzore. Ai sulmoi kryetarin e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi për kundërshtimin e vazhdueshëm për financimin e murit nga taksapaguesit amerikan. Udhëheqësi i opozitës venezueliane Juan Guaido, që është njohur nga Shtetet e Bashkuara si president kalimtar i vendit, pritet të njoftojë sot se kur do të fillojë shpërndarja e ndihmave humanitare në vendin e përfshirë nga kriza. Juan Guaido u tha mbështetësve të tij të shtunën se opozita do të fillojë grumbullimin e ndihmave humanitare në Brazil, Kolumbi dhe në një vend tjetër, dhe i bëri thirrje ushtrisë të lejojë ndihmat të hyjë në vend. Nuk janë vetëm 20 milion dollar amerikan që morëm. Sot shpallëm një koalicion ndërkombëtar për ndihmat humanitare dhe lirinë e Venezuelës. Ne gjithashtu njoftojmë se populli venezuelian tashmë ka 3 pika ku do të grumbullohen ndihmat humanitare. Pika e parë do të jetë në Kukuta të Kolumbis, ku do të vendoset qendra e parë e grumbullimit. Do të ketë 2 pika të tjera të cilat do t'i njoftojmë në ditët në vijim, por njëra do të jetë në Brazil. Duke folur pas një podiumi të dekoruar me vulën presidenciale të Venezuelës, Guaido përsëriti gjithashtu thirrjen ndaj ushtrisë që të dezertojë nga qeveria socialiste e vendit. Ushtar, ka ardhur ora, ka ardhur momenti për deklaruar mbështetjen tuaj për kushtetutën, ndihmën humanitare dhe për ndryshime për familjet tuaja, vendin tuaj dhe nderin e forcave të armatosura venezueliane. Shtetet e Bashkuara kanë thënë se do të transportojnë ndihma për Venezuelën me kërkesë të zotit Guaido. Presidenti Nicolas Maduro ka refuzuar të pranojë ndihmën sepse ai beson se ajo hap rrugën për një ndërhyrje ushtarake të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara. 2 udhëheqës ushtarak dhe 1 ambasador dezertuan të shtunën nga qeveria e presidentit Maduro dhe njohën Guaidon si president të përkohshëm. Papa Francesco, udhëheqësi i Kishës Katolike, po bën vizitën e parë ndonjëherë nga një pap në Gadishullin Arabik, ku ka lindur feja islamike. Ati i shenjtë mbrin në Emiratet e Bashkuara Arabe sot për një konferencë ndërfetare. Ai kthehet në Rom të martën. Para se të largohej nga Vatikani, Papa tha se ka ndjekur krizën humanitare në Yemen me shqetësim të madh dhe u bëri thirrje të gjitha palëve që të respektojnë marrëveshjet ndërkombëtare dhe të garantojnë mbërritjen e ushqimeve tek jemenasit që po vuajnë.
Presidenti Trump u shpreh lidhur me debatin që po rrethon guvernatorin e Virginias, që kur u bë publike një fotografi raciste që shfaqej në faqen e librit të kujtimeve të Fakultetit të Mjekësisë kur ai ishte student. Zoti Trump shkruante dje në Twitter se ndjesa e parë e guvernatorit demokrat Ralph Northam dhe më pas mohimi se ai ishte njëri nga personat në fotografi ishin të pafalshme. Zoti Northam kërkoi falje të premten pasi u shfaq fotoja vitit 1984 që tregon një person që ka lyer fytyrën me bojë të zezë për të dukur si afrikano-amerikan, pra një personi që është i veshur me kostumin e Ku Klux Klanit. Por dje guvernatori tha se nuk besonte të ishte asnjëri nga personat në fotografi dhe se fotografia vet kishte dalë gabimisht në faqen e tij të librit të kujtimeve. Megjithse shumë demokrat me pesh kanë përthirrje për dorëheqjen e tij, ai tha se nuk ka ndërmend ta bëjë një gjë të tillë. Në Tiranë, presidenti Ilir Meta i kërkoi qeverisë të nisë një projekt të ri për unazën e madhe me transparencë të plotë dhe në konsultime me banorët që preken prej saj. Ai sugjeroi që projekti ekzistues të anullohet përderisa po hetohet për një sër shkeljesh. Megjithatë, qeveria duket e vendosur të vazhdojë projektin. Korrespondenti ynë Liliana Golli njofton. Presidenti i Republikës Ilir Meta i kërkoi sot qeverisë të anullojë projektin për unazën e re, të ndërpres çdo procedurë prokurimi që po realizohet bazuar në projektin ekzistues dhe të nisë procedurat me një garë të hapur për një projekt të ri. Presidenti Meta publikoi sot një qendrim të detajuar mbi këtë çështje për të cilën banorët e asaj zone po protestojnë për mbi 3 muaj nga parlamenti, nga Bashkia e Tiranës dhe për ditë e për natë para shtëpive të tyre. Zoti Meta kërkoi që gjatë fazës së artimit të projektit të hapet konsultim publik me banorët e kësaj zone dhe ekspertë të pavarur për këtë vepër publike. Presidenti Meta tha se u konstatuan paligjshmëri ekstreme dhe keq funksionimi i institucioneve shtetërore, ndaj duhen shfuqizuar çdo procedurë mbi përjashtimin e objekteve nga legalizimi, prishja e ndërtimeve ekzistuese apo gjoba kundrejt banorëve. U faktua publikisht se konkurrimi në të 3 pjesët e rrugës ishte fiktiv. Në çdo lot konkuruan 2 kompani, ku e njëjta kompani në të 3 lotet ka dhënë ofertë ekonomike me vlerë zero, çka provon qartazi realizimin e një procesi tenderimi të korruptuar. Një nga kompanitë fituese të tenderit, DH Albania, doli një kompani me historik fiktiv dhe dokumenta të falsifikuara pas konfirmimit publik të fakteve të falsifikuara nga autoritetet amerikane. Vendimi i qeverisë për të rihapur tenderin e kësaj vepre pas denoncimeve publike vlerësohet si një veprim i nxituar dhe as pak objektiv, sepse prokuroria është duke hetuar për këtë çështje, tha presidenti. Ai kërkoi të pezullohet çdo procedurë shpronësimi nga ky proces, të bëhet kujdes pas miratimit të një projekti të ri dhe të besueshëm. Zoti Meta kërkoi një trajtim të drejtë dhe të barabartë të qytetarëve për pronat dhe banesat e tyre që mund të prek projekti i ri. Për gjitha këto hapa që i quajti të ngutshme, presidenti Meta tha se qeveria duhet të shfaqë së pari vullnetin politik dhe më tej të veprojë në terren, duke hapur procedurat e tenderimit për këtë vepër publike ndërkombëtarisht, konform ligjit, pasi të jetë formalizuar një projekt i qëndrueshëm, duke nxitur konkurrencën e lirë të operatorëve vendas dhe ndërkombëtar. Presidenti Meta tha se çdo ndërtim publik si unaza e madhe duhet realizohen duke respektuar të drejtat themelore të qytetarëve në përputhje me ligjet në fuqi dhe me transparencë të plotë. Ai nxiti nga ana tjetër prokurorinë shqiptare të kryejë hetime të gjithanshme mbi këtë çështje, pasi sipas tij shkelit janë të rënda, të dukshme dhe në kundërshtim me gjithë rendin juridik dhe kushtetues të vendit. Zoti Meta ftoi po ashtu gjithë organizatat ndërkombëtare dhe vendase të angazhuara në luftën kundër korrupsionit për zbardhjen e shkeljeve dhe abuzimeve të këtij projekti. Megjithatë, qeveria nuk duket ende të shohë çështjen nga ky këndvështrimi i presidentit dhe duket e vendosur të vazhdojë rrugën e saj. Qeveria në një reagim të shpejtë në rrjetet sociale e vlerësoi këtë koment si një sulm që erdhi nga ana e presidentit ngjashëm me ato të opozitës. Pa kohë më parë, qeveria vendosi që të japë qira pa afat në banesat të tjera të gjithë atyre familjeve që lirojnë banesat që pengojnë projektin ekzistues të unazës së madhe. Për Zërin e Amerikës, Liliana Golli, Tiranë. Në tetor të vitit kaluar, Vasfia e Krasniqi Gudman, e pushtuar nga emocionet, rrëfeu para bashkëkombësve të saj në Kosovë, historinë e saj të dhimbshme, duke u bërë e para e mbijetuar e dhunës seksuale nga forcat serbe gjatë luftës, që foli pa e fshehur identitetin, duke i dhënë kështu një fytyrë vuajtjes dhe tmerrit të mbi 20.000 viktimave të tilla.
Zonja Gutman së bashku me drejtoreshën e Qendrës për Rehabilitimin e Viktimave të Torturës, Feride Rushiti, ishi këtë javë në New York ku morën pjesë në një konferencë ndërkombëtare për viktimat e dhunës seksuale në luftë. Ato shkuan në studion e Zërit Amerikës në New York dhe unë pata rastin të flisja me to lidhur me këtë temë të dhimbshme. Para se të kalojmë tek intervista, desha të shpjegoj për publikun që intervista që do të shihni është vetëm një pjesë e këmbimit ton. Pjesa që nuk duket është emocioni dhe dhimbja që ende ndjen Vasfia kur flet për historinë e saj, që është po aq i fortë që është aq i fortë sa për një moment ajo mendoj se nuk do të mund të përgjigjej. Në minutat në vazhdim janë mendimet e zonjës Rushiti dhe të zonjës Gutman, pasi ajo mblodhi gjithë forcën e saj dhe ne falenderojmë për këtë. Zonja Rushiti, zonja Gutman, mirë se vini në studion ton të Zërit Amerikës në New York. Fillojmë me ju, zonja Rushiti. Desha t'ju pyesja, çfarë përvoje sjell Kosova në konferencën që ju morët pjesë dje, pra cili është kontributi i Kosovës? Konferenca është një karakter ndërkombëtar i cili ka sjellë në vetvete shumë iniciativa botërore, po mbi gjitha për përvojave të botës që janë veçuar është përvoja e Kosovës dhe përvoja e Kolumbisë, për faktin që këto dy shtete veç kanë filluar të punojnë dhe veprojnë në fushën e reparacionit të viktimave të dhunës seksuale. Prandaj ne jemi ardhur këtu bashkërisht në udhëheqjen e Dr. Denis Mukwege Foundation dhe zojës Nadia Mura, dy nobelistët e paqes për kontributin e tyre në raport me viktimat e dhunës seksuale për ta ndarë përvojën e Kosovës dhe për të folur në perspektivën e vetë viktimes se çfarë duhet bëhet në fushën e adresimit të nevojave të viktimave të dhunës seksuale. Vasfie, në tetor ju bët fytyra publike e të mbijetuarave nga dhuna pra gjatë luftës. Brenda mundësive dhe pa ju ngjallur emocione, si ka qenë, ose nëse është e mundur pra që të flisni, si ka qenë kjo periudhë për juve? Periudha nuk ka qenë e lehtë as pak. Unë për me shoqatës zonjës Feride Rushiti, pa ta marrë pjesë në Gjenevë, ku e kam folë rrethimin tim publikisht, pa ta marrë pjesë edhe në Korej, por kur kam folë në Kosovë ka qenë krejt diçka tjetër, se është më ndryshe me folë ato ku kanë do të rastin shtetin tonë. Po me që në fola e theva heshtjen, tash jo ma mirë, jo ma fort, edhe shpresoj që me ju jep forcë edhe kur ajo grave, burrave tjera për me folë në Kosovë publikisht. Nëse nuk mundem publikisht, bile sa do mos me pas lirin me folë me familjarët, me bashkëshortë, me prind, me vllazë, me motra, e me pas mbështetjen edhe për krahën se çyshe komune. Jo veç për familjes tem, se tash po kuptohet për krejt kosovarëve, për krejt shqiptarëve, unë po kam mbështetje edhe për krahje shumë të madhe. Po, edhe pikrisht pyetja ime e dytë është çfarë mesazhi do kishit për këto bashkëvuajtëse të juaja dhe për të afërmit e tyre, pra? Po shef, na kemi vujt në heshtje që 20 vjetë. Na, sa ma shumë që të heshtum, na po mbrojna, Serbin po mbrojna ato që e bani krimin, po shkatrojna veten, jetën tone. Kështu që duhet me folë, mos me ja folë Serbit, me kuptu botas dhe që ka ba, edhe institucionet e shtetet për me na mbrojt, që për Serbia me kërku falje për rastet që i ka e ba, edhe me jap dëm shpërblim për ato që bani, edhe me marrë drejtësi. Zonja Rushiti, dhe një pyetje për ju, organizata juaj ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm për rrëfimin e historive, pra dhe të mbijetuarave dhe për kontributet për to, pra. Cilat janë sfidat tuaja të mëtejshme? Natyrisht në këto 20 vite me radhë ne si organizatë bashkarisht edhe me organizatat e tjera dhe aktivistë e tjerë jemi munduar që zërin e të mbjeturave të dhunës seksuale të luftës ta bëjmë të dëgjohet, edhe mendoj që kjo përfundimisht u arrit në vitin e kaluar ku institucionet e Kosovës shprehen ngadishmërim për t'i njohur dhe për të vazhduar me reparacion në formë të një pensioni personal, që nuk është vetëm kompenzim monetar, është njohje e vujtjes, njohje e dhimbjes dhe plagës shpirtërore të mbi 20.000 grave, burrave, djemve dhe vajzave të cilët janë torturuar dhe dënuar gjatë luftës.
Po reparacioni si i tillë në vetvete nuk është vetëm ajo që duhet i ofrohet viktimave. Ne mendojmë se sfida radhës për ne dhe për të gjitha të mbijetuarat e dhunës seksuale të luftës është çësia në drejtësi për faktin që tani 20 vite pas luftës nuk kemi edhe një kriminal të vetëm prapa grilave për krimin e bërë gjatë periudhës së luftës, prandaj është obligimi jon, por edhe i shoqërisë edhe institucioneve që të bëjnë më tutje në fuqizimin e këtyre grave, vajzave dhe burrave për të kërkuar drejtësi pranë institucioneve të Kosovës. Ju falenderit shumë. Ju falenderit edhe juve, njëkohësisht për mundësinë e dhënë. Shumë falenderit. Të martën, presidenti Donald Trump do të mbajë fjalën e tij të dytë për gjendjen e vendit në Kongresin e Shteteve të Bashkuara pas një periudhe mosmarrëveshjesh të forta me ligjvënësit për ndërtimin e murit në kufi, çështje që shkaktoi edhe mbylljen më të gjatë të qeverisë në historinë amerikane. Siç njofton korrespondentja e Zërit Amerikës Peci Uida-Kuswara, presidenti do t'i duhet gjithashtu të përballet me kryetaren demokrate të dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi për të shmangur një tjetër mbyllje të qeverisë. The President of the United States. Të martën, presidenti Donald Trump do të shkel sërish në dhomën e përfaqësuesve. Uniteti i kombit tonë është i fortë, deklaronte ai në fjalën e tij një vit më parë. Fjalimi i këtij viti për unitetin e kombit vjen pas një lufte të ashpër me ligjvënësit demokrat për murin kufitar, çështje e cila solli edhe mbylljen më të gjatë të qeverisë federale në historinë amerikane. Për shkak të mbylljes së qeverisë u shty edhe data e këtij fjalimi të përvitshëm. His entire goal, right, with the State of the Union is going to be to try to. Qëllimi i tij kryesor është që përmes këtij fjalimi të bindë bazën e tij se ai është në fakt i fortë, se nuk është i dobët, se realisht nuk humbi dhe se ky është efekti i lajmeve të rreme, të cilin ai do ta korrigjojë. Fake news meme that he needs to correct. Shtëpia e Bardhë thotë se tema e këtij viti do të jetë të zgjedhim madhështinë dhe se presidenti do të flasë për emigracionin, marrëveshjet tregtare, infrastrukturën, sistemin e kujdesit shëndetësor, përpjekjet për të ndalur luftrat në vende të tjera dhe se toni i tij do të jetë bashkues dhe optimist. Por ekspertët parashikojnë se do të ketë më pak thirrje për unitet dhe se do të ketë më tepër një tjetër ton. Unë jam ai që po përpiqem t'ju ndihmoj. Këta janë ata që mundohen të bllokojnë atë që unë po bëj. Vitin e kaluar pas presidentit ishte ulur Paul Ryan, kreu i atëhershëm i dhomës së përfaqësuesve nga vetë Partia Republikane. Këtë vit çekiçin e mban Nancy Pelosi, si një kujtesë që zgjedhjet e nëntorit 2018 ja dhanë demokratëve shumicën në dhomën e përfaqësuesve, me një rekord ligjvënësish të rinj, antar të minoriteteve dhe gra në Kongres. Në vitin 2018, shumë ligjvënëse demokrate veshën rroba të zeza për të mbështetur fushatën Me Too kundër ngacmimeve dhe sulmeve seksuale. Këtë vit, një grup ligjvënësesh demokrate i ftoi përfaqësueset të veshin rroba të bardha për të shënuar lëvizjen që solli të drejtën e votës për gratë në vitin 1920. To him, all of the women sitting out there wearing white. Për të, gratë e ulura të veshura me të bardha do të ishin një deklaratë fort kundërshtije dhe fakti që gjysma e sallës nuk ka gjasa të ngrihet në duartrokitje dhe brohorima do të jetë irritues. I think those things get under his skin. Kësaj skene politike do t'i shtohen edhe dy gra të tjera. Victorina Morales, një punonjëse pa dokumenta që u shkarkua nga një prej resortet e golfit të presidentit Trump, do të jetë e ftuara një ligjvënëse e demokrate. Gjithashtu Stacey Abrams, një afrikano-amerikane që mori vëmendje mbar kombëtare në garën e saj të pasuksesshme për guvernatore të shtetit Georgia, do të mbajë fjalimin e demokratëve në përgjigje të fjalimit të presidentit. Ky shikohet si një sinjal se Partia Demokrate është fokusuar tek diversiteti dhe tek shqetësimet për sistemin elektoral. A kemi një sistem që e vën në jetë ligjin për të drejtën e votës apo kemi një sistem i cili shtyp votuesit në zona të caktuara? Të premten presidenti dha sërish sinjalin se mund të shpallë gjendjen e jashtëzakonshme për ta anashkaluar Kongresin për çështjen e buxhetit për murin kufitar. Ju them që ta dëgjoni me kujdes fjalimin për unitetin e kombit. Mendoj se do ta gjeni shumë interesante. Gjithashtu, fakti që fjalimi i vitit kaluar zgjati 80 minuta mund të jetë një tjetër tregues se pritet një fjalim i gjatë. Ndalemi tani tek seria Zërit Amerikës për krizën e opioideve në Amerikë me një rikthim në Miami. Në këtë episod, vitet e përdorimit të drogës, ilaçet kundër depresionit dhe doza e ilaçit zëvendësues për opioidet Suboxone shkaktoi një barë raskapitse tek Allison.
I'm so ready for this to be done. It's been like, what, 2 years? 2 years this November. I'm exhausted with the supervision, and it's nothing against anyone personally. It's so frustrating to look and see the people that I was in rehab with who got their kids back months, even years ago. I'm prepared for at least another 3 months. I mean, what's 3 more months? But 6 more months, I don't know how I'd take it. I mean, I think it's very intrusive. We have Sawyer's advocate come once a week. We have to drop, which is basically peeing in front of somebody, at least once or twice a week, for me, mostly twice. I'm told what medicines to take, how often to take them, when to take Sawyer to school, what time to pick her up by, and that's not real life. That's not normal, and I'm ready for normal. It's not to say that a lot of this stuff isn't warranted, I don't think, but so much micromanaging becomes a negative impact on, you know, like our situation. As far as the court's concerned, we've been model citizens. Like, I think it's getting to the point where we're just like, we want to start the next part of our life, and until this part closes, we really can't. It's like a decathlon. I think it's time for us to have the next chapter in our lives with, you know, me, my wife, my daughter, us together as a family, being able to go and, you know, not have to really answer to anybody all the time. I get it, you know, there's a young child involved, but there just comes a time where it's like, you gotta let us go sometime. When's enough? Since having Sawyer, everything's been dotted I's and crossed T's. So it's very frustrating for me. I'm frustrated and I'm done. It has not feeling too good. I need to go to the doctor now. Hey, Doc. Yeah. Okay, let's come check out the foot. He's not feeling too good. Okay, bye. Not messing up my toys. You got a 3-year-old little girl. Life is good, man. I don't know. We gotta ask Mommy, because I think Mommy's gonna. Sometimes it seems like she can do no wrong. Like, even when she's blatantly doing something she's not supposed to. But she's a lot of fun. You couldn't have created a better mix of Allison and I. You're done? High five. You want some more? Like a milkshake, guys? It's the little things that make it so worthwhile with her. Every night it's, you know, Mommy, I love you. I'll see you in the morning. Have good dreams. I don't wake up every day thinking about getting high. Most days I am just Mommy. I'm just a wife. I'm just me. Look at Mama's cheese. It's wonderful and phenomenal. But there are bad days. Taking the Suboxone for as long as I have has had some detrimental and adverse side effects. My decision-making process is not great. It's okay, okay? It's just... I've always been kind of a free-flowing person, but it's even more like hasty. Like I walk into Walmart and I'll spend $500 on garbage, stuff I don't need. I get dizzy, I get massive headaches. I'm always tired. No one ever talks about the negative effects of Suboxone. I've been with Allison for 10 years. I've never seen her hold as much weight as she's holding, and the only thing I can attribute it to is the influx of medications that have been brought into her life in the last 1.5 years or 2 years. I absolutely hate it. I think it's a great tool, short term, but it is not a long-term drug. Okay, Norland, how you guys doing? Great. Good? How's Sawyer doing? She's awesome. Everything's going well? Other parents are a lot more fragile. They're hesitant, or they're still making decisions or judgments that aren't conducive to good parenting. Those are the cases that you want to keep open. You don't want to close the case until you know that the parents have a good support system, they're leading a very structured life, they're working if possible, their housing is stable. The science says an individual should not come off of Suboxone until they're extremely stable.
Because if you come off of Suboxone when you are not completely stable, there is a very, very high probability of relapse. Good job, guys. Emigranti pa dokumenta Rosa Gutierrez Lopez ishte urdhëruar të largohej nga vendi deri më 10 dhjetor, kur ajo kërkoi strehim në një kishë të Marylandit për të shmangur dëbimin në El Salvador dhe ndarjen nga 3 fëmijët e saj amerikan. Rasti i saj strehimit në kishë është më i fundit i njohur ndërkombëtarisht në një lëvizje që është zgjeruar që kur administrata e presidentit Trump mori detyrën 2 vjet më parë. Është një mëngjes tipike së dielës në këtë kishë në Maryland pranë Washingtonit. Antarët vinë për të dëgjuar mesazhin progresiv të kishës dhe thirrjen për të ndihmuar njerëzit në nevojë, veçanërisht një grup pa dokumente nga El Salvadori që po banon në ndërtesën e kishës. Kjo kishë është shpresa e fundit për Rosa Gutierrez Lopez. Kam besim se do të jem në gjendje të qëndroj për të luftuar për fëmijët e mi. Kam një djalë me sindromin Down që ka shumë nevoja të veçanta. Zyrtarisht e mirë pritur në një ceremoni të kishës në mes të dhjetorit, Rosa kërkoi strehim pasi autoritetet federale e urdhëruan të largohet nga vendi. Nëna e 3 fëmijëve amerikan tani po kërkon azil për shkak të dhunës së bandave kriminale në El Salvador. Ai mban një pajisje monitorimi nga organet e emigracionit dhe thotë se vetëm vajza e saj kupton pse nuk mund të largohet nga objekti i kishës. El niño que tiene síndrome, él no sabe. Djali me sindromin Down nuk e di situatën time, ndërsa djali tjetër 9 vjeçar e di që unë jam në këtë vend, por nuk e kupton arsyeën, kurse vajza 11 vjeçare më thotë, mami më mungon, dua që ti të jesh në shtëpinë tonë. Por unë i them asaj se nuk mund të vi në shtëpi sepse nëse largohem nga kisha, autoritetet e imigracionit do të më deportojnë. Migración me va a agarrar, me va a deportar. They would be immediately targeted because they know that. Ata do viheshin më njëherë në shënjestër sepse dinë se janë këtu në Shtetet Bashkuara për një kohë të gjatë. Ka fëmijë amerikan dhe njëri prej tyre është i smur. Këto gjëra bën atë një shënjestër të pambrojtur. Rosa tani është një nga 50 individet që dihen publikisht se janë strehuar në kishë. Ky numër është rritur që kur presidenti Trump mori detyrën. Edhe numri i kishave që ofrojnë strehim për imigrantët pa dokumente është rritur nga 400 në vitin 2017 në 1100 sot, sipas shërbimit të shoqërisë botërore. Rritja pasqyron politikën e ashpër të administratës ndaj imigracionit, thot Noel Anderson nga shërbimi i kishës botërore. Ata po shohin se si njerëzit po trajtohen në mënyrë njerëzore dhe besimtarët po i përgjigjen thirrjes së fesë së tyre për trajtimin e të gjithë njerëzve si bijtë e Perëndisë. Ndërsa kishat mund të druhen nga bastisjet, për momentin autoritetet e imigracionit po ndjekin udhëzimet për mos dërgimin e agjentëve të tyre në kisha, shkolla apo spitale. E kuptoj se në disa raste individuale mund të thuash, pse mos të bëjmë një përjashtim për këtë djalë të mirë ose këtë zonjë të mirë. Mendoj se të gjithë ndjejnë shumë simpati për këtë, por nëse bëjmë këtë, atëherë përfundojmë në këtë shkallë të imigracionit të palishëm që kemi tani. Por në këtë kishë të Marylandit, thirrja për veprim është e qartë. Kur Rosa na kontaktoi dhe dëgjuam historinë e saj, jem nevojën për të bërë diçka, të blenim kohë, ndërsa ajo është në pritje të një procesi gjyqësor. Por ka të ngjarë që kjo të zgjasë për një kohë të gjatë. Strehimi në kishë mund të shkojë deri në 2 vjet para se të zgjidhet çështja, thonë zyrtarët e shërbimit të kishës botërore, 2 herë më gjatë se disa vite më parë. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Natën e mirë dhe mirupafshim.